A ndjen presion shoqënor për të martuar përsëri? Jo shumë, nga një herë kështu, e më thojnë nga një herë, po, unë e di çka baj, s'është pa tjetër, ndoshta. Familja apo shoqënia? Shoqënia ma shumë, familja asnjëherë nuk është që e kom ndëgju. Përpos ka njëherë babës në fillim, ama mo jo. Si ju përgjigjesh komenteve ose mendimeve të të tjerëve për statusin tënd? Unë jam shumë e qelë kështu si person edhe i marr shumë me pozitivitet kur të mbojmë pyetje, edhe po, kështu shumë mirë, me mirë kuptim, po, s'është që është e ngarku me diçka. A e ndjen që roli yt si nën e vetme të ka forcuar apo të ka lodhur emocionalisht? Unë e mendoj që mu më ka forcu shumë si femën, edhe normal që ato emocionet si nanë janë pa tjetër, ama jo, unë mendoj që më kanë forcu shumë a shumë. Çka mendon Shpresa për martesën tani pas përvojës së parë? Çka mendoj? Se di, ndoshta më e fort, mendoj shumë ma mirë, nuk e, e mendoj që do të me pas një hap ma të sigurt, edhe shumë ma vështirë pak me vendos. Çka ëndrron për të ardhmen e dy djemve të tu? Besoj që kanë me konë shumë mirë, deri tash janë tepër mirë, janë shkollë mirë edhe shpresoj që kanë me konë ndoshta shumë ma mirë se nona e vet. Si arrin ta balancosh jetën personale, prindrimin dhe sfidat ekonomike? Si mirë, në fakt, në fillim ndoshta ka qenë pak ma vështirë, amo tash edhe pak e ndihmojnë edhe djemt, me punë, punoj, edhe gjitha i qes, do me thonë, çdo gjë e qes në balancin e vet, edhe mirë. A je ndjerë ndonjëherë sikur njerëzit po të shikojnë me mëshirë ose gjykim? Me mëshirë asnjëherë nuk më kanë shiku se unë nuk e kom tregu veten për me më shiku për mëshirë, po paragjykim po, kanë paragjyku, bajage. Çfarë këshille do e jepje grave të tjera që ndodhen në një situatë të ngjashme me ty? Të vazhdojnë përpara, mos t'i ndëgjojnë fjalë se çka thojnë, të janë të fortë për familjen e vet, sidomos për fëmijët e vet, edhe për vete. Si ndryshoi jeta jote pas ndarjes? Ndryshim, pa tjetër që ka qenë shumë a shumë, me fortë si person, normal ma e arsytushme si femën, edhe kjo, pak ma. A të ka ndihmuar ndarja ta njohësh veten më mirë? Po, pa tjetër që po, shumë bile, shumë. Çfarë të motivon çdo ditë për të ecur përpara? Pa tjetër që e vlat, fëmijët e mi, edhe vetja ime. Çka do të thotë për ty lumturia? Gjithçka. A ka pasur momente kur ke dashur të dorëzohesh dhe si i ke përballu ato? Po, ka pas, shpesh herë ka pas, kur kom qenë ndoshta pak në ato fillimet, po sa herë që ndoshta kom mendu që duhet mu dorëzu, i kom kqyr fëmijët edhe kom thonë jo, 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 s'ka shans, edhe disa fjalë babës tem që mi ka thonë në fillim, edhe çdo herë ato fjalë mua më kanë ngritë edhe kom vazhdu përpara pra. Më mirë me të e fukara apo pa të e pasur? Qysh me të fukara? A qysh, me të fukara i bojna senet bashkë tani, edhe të bojnë të pasum. Çka i tho vetës kur je para pasqyrës? Shpresa pozitive, edhe e qetë, e qetë. Si lindi ideja për ta nisë rrugëtimin tënd si influencere dhe tiktokere? Si tiktokere, në fakt, unë që marrë me aktrim për para, edhe u kanë koha e Covidit, edhe atëherë pata qelë TikToken, u pata marrë me video, edhe video të në atë kohë më shkojshin shumë, edhe tani kështu vazhdova, derisa erdhën edhe këto live të tjera. A ke hasur paragjykime ose kritika për faktin që një nënë vetushqyese është aktive edhe në rrjetet sociale? Po, se të na shqiptarët është pak si tabu, se di për një nanë vetushqyese që nuk ban me mu marrë, do me thonë, me gjana që i pëlqejnë, ose po në këtë sene që ka i boj, i boj për të ardhmen tem dhe të fëmijëve të mi. Nuk është diçka që boj ekstra që për mu paragjyku, po të na shqiptar paragjykohe. Por a mendon që rrjetet sociale kanë kriju mundësi të reja për nënat vetushqyese? Pa punë, se besoj që TikToki është një e ardhme e një nane, se seriozisht duhet shumë, po plus puna, po pa tjetër. Kjo është vetëm si na thëmë në bëndje. A të pëlqen vëmendja që e merr nga njerëzit nga TikToku, me theks nga burrat? Unë mu më pëlqen ma shumë me marrë vëmendje nga femnat se nga burrat. Mos ta kesh kuptojna, po nga gjenia femnore, si nanë. A të ka ndodhur ndonjëherë të të kërkojnë për lidhje serioze nga fansat? Po këto fjalë ka pas, amo. Si kom mendu ato, si kom hi trunit kaq fell ashtu. Nëse do të martohesh sërish, a do ta pranoje dikë më të ri në moshë? Nëse isha martu, edhe pse nuk e mendoj, po nëse isha martu, ndoshta pak s'kish pas kurgjo problem. A je më e lumtur si beqare apo ndihesh gati për një histori të re dashurie? Si beqare për moment po nina shumë mirë. Çfarë tipi e tërheq Shpresën më shumë? Një tip elegant, serioz. Me shumë paro? Midis. Okay. A ka ndonjë DM të çmendur që e ke marrë dhe që e mbon e mend? Çmend me kena për çdo ditë kështu. Po na po shkojmë edhe pi mshojmë, pi fshijmë krejt. Në dashuri, ke më shumë standarde apo je tolerante? Jam shumë tolerante. A e pranon tradhtin? Në fakt nuk duhet me pranu tradhtin, po nga një herë ta imponon ndoshta edhe jeta që duhesh nga një herë me toleru diçka për me konë mirë. Nëse do të bëhej një TikTok për dashurinë, si do ta përshkruaje Shpresën? E ëmbël, e rebelshme apo seksi? Që ata tretës me përmen, ma mirë e ëmbël që ta. Edhe se kanë me thonë që ke e treta, veç. E ëmbël, e ëmbël. Nëse do të ofroj posti i kandidatës për presidente, a do ta pranoje? Po se më duket edhe jo, më dy që e kom një farë. A mendon që gratë kosovare flasin mjaftueshëm për dëshirat e tyre seksuale apo ende mbyten nga turpi? Jo, ende mbyten nga turpi. Asë se besoj. A është seksi për ty më shumë eksplorim trupor apo ndërlidhje mendore? Tash janë njësën këto me speca, shkart. Këto pyetje. Ndërlidhen dyjat bashkë. Hera fundit kur ke puthur? Jo, më single, kështu që dihet. A të ka marrë malli atëherë me puth? Çdo ditë i puthi djemt e mi, kështu që jo s'ko mall. Ah, okay. Çfarë e bën një partner të mirë në seks sipas teje? Valla, se di se moti jam single, heq i kom harru këto gjona. Hera fundit që ke bërë seks? S'kom bude. Pozita jote e preferuar në seks? S'ka veç sen. Okej. S'ka, a ti lojna këto së edze të shpia? Okej, për fund një mesazh të fuqishëm për krejt gratë edhe vajzat kosovare. Unë e kom thonë çdo herë, me kanë të forta, me luftu për veten e vet, me luftu për identitetin e vet, mos me leju asnjëherë dikush me përul poshtë, sidomos dhunën, asesi me përkrah, edhe me ecë përpara, mos me ndëgju njerëzit. Edhe intervista më e mirë që ke pas deri më tani? Kudo që kam qenë, kanë qenë intervistat e mira, po kjo ka qenë diçka shumë easy.